16 janar 1547, Rusi, Ivani i 4 të kurorzua cari Rusis, a njët ndryshe në histori si Ivani i të mërshëm, këtë emra e ka marrë për shkak të kërcenimeve të shumta që i bënte shtresës aristokrate të vendit. 16 janar 1777, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zona e Vermontit shpall pavarësinë duke u shkëputur nga shteti i New Yorkut. 16 janar 1900, Senati i Shteteve të Bashkuara pranon traktatin anglo-gjerman të vitit 1899, në të cilin Mbretëria e Bashkuar heq dorë nga pretendimet e saj për ishujt Samoa. 16 janar 1945, lideri i Gjermanisë naziste Adolf Hitler u strehua në bunkerin e tij nën Toksor, i cili mbante emrin Führer Bunker. 16 janar 1956, presidenti i Egjiptit Gholam Abdel Nasser premton se do të rimarë përsëri kontrollin mbi Palestinën. 16 janar 1991, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj filluan luftën e gjirit me sulme masive ajrore ndaj objekteve ushtarake dhe industriale në Irak dhe Kuwait, menjëherë pas skadimit të ultimatumit nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. 16 janar 1992, zyrtarët e qeverisë dhe rebelët në El Salvador nënshkruan në Mexico City marrëveshjen e paqes Capultepec, e cila i dha fund luftës civile 12-vjeçare. 16 janar 1998, Agjencia Hapësinore e NASA-s njoftoi se astronauti amerikan John Glenn do të kthehet në hapësirë me një fluturim të Space Shuttle Discovery në tetor. 16 janar 2002, Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara vendosë në mënyrë unanime një embargo armës si dhe ngrirën e gjitha aseteve të Osama Bin Laden, Al-Qaidës dhe pjesës tjetër të mbetur të Talibanve. 16 janar 2003, Space Shuttle Columbia rikthehet pas misionit STS-107, i cili do tjetë edhe misioni sa i fundit, pasi ajo do të shpërbëhet gjatë rihyrjes në atmosferë pas 16 ditësh udhëtim në përhapsirë. 16 janar 2003, Itali, hyri në fuqi ligji antiduhani miratuar nga Parlamenti Italian, ky ligj ndalonte pirjen e duhanit në hapësirat publike. 16 janar 1844, ka lindur në qytetin e Vlorës Ismail Qemalia, i njihet si themelues i shtetit të pavarur shqiptar pas ngritjes së flamurit në Vlorë.